Mohimi i haramit është njësoj si mohimi i farzit, e nxjerr njeriu nga feja. Braktisja e haramit i përfton njeriu të sevape pa fund. Bismillahirrahmanirrahim. Përshëndetje. Sot do të flasim për përgjegjësitë fetare. Islami i obligon muslimanët me përmbushjen e disa urdhrave dhe shmangjen nga gjërat e ndaluara. Këto urdhra dhe ndalesa ndryshe quhen teklif, ndërsa muslimani i cili zbaton quhet mukellef. Teklif emërtohet urdhërimi i njerëzve nga feja islame që të kryejnë urdhrat e Allahut dhe të respektojnë ndalimet e tij. Përgjegjësi fetarisht quhet personi me zhvillim mendor normal dhe ai që ka mbushur moshën e pubertetit. Kjo përgjegjësi bën gjithashtu që veprat e njeriu të kategorizohen në nivele të ndryshme sipas vlerësimit juridiko-fetar. Në tërësi, ne ato i ndajmë në 5 nivele. Aktet e personit përgjegjës përkufizohen në këtë formë. Niveli i parë, vajib. Vajibi ndahet në 2 kategori. Farz, që janë adhurimet të urdhëruara nga Allahu i Madhërisëm apo profeti alayhis salam në mënyrë të prerë dhe të qartë. Kështu janë falja namazit në 5 vakte ditore, agjërimi i muajit të Ramazanit e të tjera. E dyta, vajib. Janë vendime të cilat mbështeten në 2 argumente ndër të cilët njëri i prerë, tjetri i dyshimt. Si për shembull, namazi i vitrit apo namazi i bajramit. Të dy këto nivele, si farz dhe vajib, nuk mund të braktisen në mënyrë kategorike. Kryerja e tyre i përfton besimtarit sevape pa fund, por braktisja është mëkat i madh. Natyrisht që vendimet farz janë një nivel më lartë se sa vendimet vajib, prandaj në aspektin e besimit ka një diferencë të rëndësishme mes tyre. Mohimi i një vepre të vlerësuar si farz do të thotë mohim i një ajeti kuranor apo të një hadithi të padiskutueshëm. Kush mohon një ajet është ekuivalent me mohimin e të tërë Kur'anit, prandaj mohimi i një farzi e nxjerr njeriu nga feja, kurse mohimi i një mendimi vajib nuk e nxjerr njeriu nga feja, por ai konsiderohet se ka mbajtur një gjendrim të sajuar, bid'at, dhe gjithashtu ka kryer mëkat. Niveli i dytë, sunnet. Janë fjalët, veprat dhe çdo gjë të cilën e ka miratuar vetë profeti alayhis salam. Në terminologjinë e fikut, sunnet janë quajtur fjalët dhe veprat e profetit alayhis salam që nuk janë farz dhe vajib. Kjo kategori ndryshe është quajtur mendub. Sunneti është dy llojesh: sunnet muakkede, sunnet ghayr muakkede. Sunnet muakkede është sunneti i fortë, veprat e profetit alayhis salam që i ka kryer vazhdimisht dhe nuk i ka braktisur kurrë, si sunetet e namazit të sabahut, të drekës dhe të akshamit. Sunet ghayr muakkede, sunet jo i fortë, janë veprat e profetit alayhis salam, të cilat heri ka kryer, heri ka braktisur, si sunetet e namazit të ikindis dhe tjatësis. Në kryerjen e sunetit ka mirësi të mëdha. Braktisja e tyre nuk sjell pasojë ndëshkim me xhehenem, por të privon nga sevape të mëdha apo ndërmjetësimi profetit alayhis salam. Niveli i tretë, mubah. Janë vepra nga kryerja apo moskryerja të cilave nuk ka as detyrim fetar dhe as pengesë që të kryen, si për shembull të ecësh, të hash, të pish. Niveli i katërt, mekruh. Janë veprat e papëlqyeshme, të cilat ulin sevapin e veprës së kryes, si për shembull të shohësh për rreth gjatë faljes së namazit. Mekruh ndahen në 2 kategori. Tahrimet mekruh quhen veprat e papëlqyeshme të cilat janë afër haramit, si për shembull harximi i tepërt i ujit gjatë marrjes së abdesit. Muslimani përfton sevape nëse e lë me kruhun. Nëse vazhdon ta kryej, ekziston mundësia e ndëshkimit në ahiret. Tenzihet me kruh është me kruh më i lehtë, i quajtur më afër halalit, si për shembull të shkosh në xhami pasi ke konsumuar hurdhër apo qep. Një vendim i tillë nuk dënohet, por fitohen sevape me braktisjen e tij. Niveli 5, haram. Janë vepra të cilat janë të ndaluar me argument të prerë, si për shembull të pish pije alkolike, të vjedhësh, të vrasësh. Mohimi i haramit është njësoj si mohimi i farzit, e nxjerr njeriu nga feja. Braktisja e haramit i përfton njeriu të sevape pa fund.